E pra dhe nuk besoj se ka ndonjë shqiptar i cili nuk e ka kaluar një herë dhimbjen e kokës. Jam këtu me mjeku neurolog Genci Çakçiri. Mirë se erdhën në studio me mua. Faleminderit për ftesën. Atëherë, le të themi që të gjithë na dhëm koka nga pak, do me thënë ndoshta nga ngarkesat, nga stresi, apo nga të menduarit e tepërt, nuk e di. Si mund ta shmangim? Pikërisht ajo 96% që unë besoj që mund të jetë më tepër, pasi vështirë se të gjesh një person që nuk ka provuar në njërë dhimbje koke. Le themi përjashtojnë fëmijët. Pikërisht, ndoshta kjo mund të jetë ajo përqindje e kokës mungon, sepse ndonjëherë edhe fëmijët nuk arrin të referojnë mirë shenjat klinike. Pra është një nga ankesat më të shpeshta dhe siç u tha edhe në insert, janë arsye të ndryshme, duke filluar nga më banalet, pra nga një gjendje gripale, nga një viroz, nga një lodhje mbi ngarkesë, por edhe nga probleme madhore të cilat duhen adresuar në mënyrën e duhur. Dhe ne nuk e kemi zakon faktikisht që kur na dhëm pa koka të drejtohemi tek mjeku. Domethënë një medikament të shpejtë në shtëpi dhe e kalojmë. Kështu funksionon gjithandej dhe besoj që është si ajo. Si mund ta menaxhojmë pak a shumë? Pasi vërtet dhimbjet e kokës kur janë të leta, pa shenja shoqëruese, atëherë dhe mund të qetësohen thjesht me një mjekim. Por janë disa elemente të tjerë që më pas duhet bëjnë të friksohesh pak, po themi, që duhet ndoshta të konsultohesh me një mjek, fillimisht një mjek, mjekun e familjes dhe më pas eventualisht një mjek neurolog, nëse vjen re shenja që mund të bëjnë mendojnë që pas kësaj dhimbje koke mund fshihet diçka tjetër. Dhe cilat janë ato shenja që ne ndoshta duhet i drejtohemi tek mjeku, pasi koka na dhëm. Dhe pikë së pari duhet të di njërë, sa mund të zjasë një dhimbje normale e kokës? Ka loj-loj në varësi dhe klasifikimit. Pra ka dhimbje që mund zjasë deri në 3 ditë, si që është migrena, apo ka dhe forma kronike jo, të migrenës. Jo, po flasë jo kur ka një diagnoz të caktuar, do më thënë, kur dhimbje e kokës vjen nga elementet tjerë. Mund zjasë nga pak minuta deri në disa orë, mund zjasë dhe gjatë gjithë ditës. Dhe kur na dhëm koka gjatë gjithë ditës duhet të trëmbemi? Jo, nëse nuk ka shenja të tjera shoqëruese, nëse është diçka që ndodh her pas here, pra ne si neurolog na bën më merak një dhimbje koke që ka pak ditë, pak kohë, sesa një dhimbje që ka disa vite. Pasi një dhimbje që ka disa vite që përsëritet në mënyrë intermitente, është një dhimbje primare, pra një dhimbje pa ndonjë shkak të mirëfillt. Nëse do kishte patur diçka tjetër, do kishte dhënë elemente të tjera gjatë kësaj periudhe. Ndërkohë që një dhimbje progresive, pra që sa vjen dhe shtohet, një dhimbje që fillon për herë të parë në një moshë relativisht të madhe, pra përtej të 50-tave, një dhimbje tek personat që vuajnë nga një sëmundje kronike apo një sëmundje malinje, në qoftë se kemi shenja neurologjike shoqëruese, pra dhimbje të vjella apo në një formë paralize, mbirje të gjysmës trupit, gjitha këto janë shenja që ne i quajmë flamuj të kuq, pra red flags, të cilat duhet bëjnë të mendosh që nuk është një dhimbje primare, pra duhet kërkohet diçka më tepër. E kuptoj. Dhe ndonjëherë pa gjumësia është, domethënë nga dhimbja e kokës na shkakton edhe pa gjumësi. Është një rreth vicioz. Është një rreth vicioz pasi pa gjumësia jep dhimbje koke. Dhimbja e kokës nuk të lë të flesh gjumë dhe pasoj njëra tjetër pra bëhet. Po, dhe nuk e kuptojmë se nga vjen pastaj. Dhe patjetër që ai cikli i mirë gjumëzim i rekomandohet personave që kanë që vuajnë nga dhimbje koke kronike. Pra të mundohen të flenë orare të arsyeshme, të bëjnë atë ritmin para gjumit, pra një ritm ulje graduale, intensitetit të punës, mos përdorimi i celularve, tabletëve, të shkosh në shtrat atëherë, vetëm kur atëherë, kur gjumi ka filluar të jap ato shenjat e parë, pasi dhe qëndrimi i gjatë para kohë në shtrat, pengon atë gjumin normal. Dhe në momentin që ne ok, shtrihemi për të fjetur. Ndonjëherë duhet të përdorim tableta për ta lehtësuar, le të themi, gjumin dhe sigurisht për të shmangur dhe mënjanuar dhimbjen e kokës, sepse është ajo që na shoqëron pastaj gjatë ditës. Fillimisht duhem provuar metoda alternative. Pra ajo tableta duhet të jetë e fundit fare atëherë kur jam provuar këto, ai regjimi i duhur i gjumit apo përdorimi i bimore, pra substancave bimore që mund të jetë një çaj kamomili apo substanca si melatonina, pra që nuk kanë efekte anësore, por në rast se kur kemi pagjëmsi të theksuar, atëherë mund të përdoret dhe në një tablet, pra e grupit benzodiazepinave zakonisht, për të qetësuar gjumin. Por nuk do të thotë që pive një kokur për gjumin dhe u qetësua dhimbja kokës. Pra dhimbja e kokës
mund të kenë nevojë për trajtime të tjera, kuptohet gjithë një nënvarësisht shkakut dhe llojit të dhimbjes kokës. Magneziumi për shembull është le të themi medikamenti ose suplementi që ne përdorim më shpesh një relaksim muskular, jep një përgjumje të lehtë, ul ato kontraksionet muskulare, ngërcet që mund të ndodhin. Për sa kohë mund ta marrim? Është një, do të them, në doza, ato doza terapeutike që përdorim vazhdimisht nuk janë aq të mëdha për të penguar përdorimin për një kohë shumë të zgjatur. Pra mund të përdoret edhe disa muaj me radhë pa dhënë ndonjë efekt anësor apo ndonjë problem. Dhe në çfarë mase mund të jetë? Zakonisht janë tableta standarde, mund të jenë 500 mg apo dhe më pak, dhe ajo është doza apo theme e magnezit. Por nuk është, nëse po flasim për dhimbjet e kokës, nuk është domethënë një trajtim për dhimbjet e kokës magnezi. E kuptoj. Dhe cili nëse gjatë ditës kemi dhimbje kokës që na shoqëron pra gjatë ditës, cili është medikamenti që duhet përdorim? Duhet filluar me medikamentet më të thjeshta, pasi që janë paracetamoli, ibuprofeni, gjithmonë në dozat më të vogla, pasi dhe këto trajtime mund ta qetësojnë dhimbjen e kokës. Dhe më pas në varësi duke mos patur temperaturë, le të themi që jemi në gjendje normale. Për efektin analgjezik. Pra, për efektin analgjezik, paracetamoli, ibuprofeni, ketoprofeni duhet të jenë në linjë parë. Më pas mund dhe sa heri në marim këto? Po, se cili medikament ka ato kufizimet e vetat dozës ditore, paracetamoli mund të merë 3 herë në ditë, ibuprofeni 2-400 mg nuk është problem, në dhimet forta mund të përdore dhe në dozë pak më të lartë. Më por, kuptohet ka dhime kokës si puna migrenës që mund mos qetsohet nga këto preparate dhe ka nevoj për antimigrenos specifik. Dhe kush është, le themi, diagnoza me për hapur? Migrena apo dhimbja kokës më shpesht është ajo që u përmend dhimbja kokës tensive, që varet shumë dhe nga ana psikologjike, nga lodhja fizike, lodhja mendore, një dhimbje kokë shtrënguese që ka gjithë, do të them, zakonisht në pjesën e pasme të kokës, por mund të përhapet dhe në pjesën e përparme, por duke qenë një dhimbje e lehtë mund të anashkalohet. Ndërkohë që migrena, duke qenë se është një dhimbje shumë e fortë, është nga ato dhimbje që i detyron pacientët, personat më pas të i drejtohen mjekut dhe të kenë nevojë për trajtime pak më të më specifike. Është e shërueshme migrena? Sepse gjithmonë dëgjoj sikur migrena shoqëron gjithë jetën. Por e trajtueshme. Domethënë krizat e dhimbjes mund trajtohen me një mjekim që merret që në momentin e parë, por mund merret edhe mjekime parandaluese, pra për të ulur atë frekuencën, për të ulur intensitetin e krizave. Zakonisht, duke qenë se shpesh kanë një bazë hormonale, tek femrat pas menopauzës dhimbjet e kokës migrenoze edhe mund zhduken ose të paksohen. Pra, ka raste kur personat që kanë vujtur nga migrena në një moment caktuar të jetës mund mos kenë më kriza. Pra, në një farë mënyre quhen të shëruar nga kjo. A e kuptoj. Po ato persona që vuajnë nga veshi i mesëm, ndonjëherë duket sikur e ngatrojnë paksa që u jep edhe marrë mend. Veshi i mesëm ose më saktë veshi i brendshëm, pasi aty ndodhet ajo strukturë që po themi është e prekur kur kemi ato shenja. Dhimbja kokës është më tepër një shenjë sekondare. Shenja e parë është marrja mendve dhe humbja e ekuilibrit. Pra, rrallë herë mund të ngatrohen me dhimbjet e kokës, pasi do të thënë tek dhimbjet e kokës mund të ketë disi marrje mendsh, por dhimbja kokës ajo e para. Kurse tek sindroma kemi marrje mendsh, ne ja vëmë dhimbjes së kokës, domethënë dhe pastaj veshit të mesit, veshit të brendshëm. Veshi i brendshëm ka shumë dramatika të marrjen e mendve. Pra, e ka më të fuqishme nuk pra efektin. Nuk arrin të ngri kokën nga shtrati simptom. Apo të bëjë një lëvizje të thjeshtë kokës pas më njëherë. Sindromat e vertigos, pra marrja mendve apo humbja e ekuilibri apo dhe të vjellat mund të jenë më njëherë, mund të shfaqen më njëherë. Por fëmijët, në moshën para adoleshencës ose gjatë adoleshencës, pra është kjo grup mosh pak a shumë që shpesh herë u dhëm koka. Në i herë lënë dhe orë të mësimit, se u dhëm koka. Njëhet dhe migrenat e fëmijët, njëhet dhimbja kokës nga shkaqe virale, apo nga infekcionet të traktit sipërm respirator, sinoziti, mund tjetë një nga shkaqet, por edhe të fëmijët ashtu si edhe për të rriturit, në qoftë se është një dhimbje koke progresive dhe sidomos që shoqërohet me të vjella apo ndonjë shenjë tjetër neurologjike, edhe kjo duhet të jetë një, po themi, sinjal alarmi që një vizitë tek neuropediatër duhet bërë në këtë rast. E kuptoj. Dhe çfarë mund të japim fëmijëve të njëjtat medikamente apo kanë medikamente, por sigurisht në doza më të ulta, pikërisht për shkak të gjithmonë preparatet që jepet fëmijëve kanë ato dozat në varësi të peshës trupore
apo dhe të moshës. Por, pak a shumë ato preparatet janë të njëjta, pra acetaminofeni, ibuprofeni e tjerë. Një neurolog sot, me çfarë përballet më shumë? Pa dyshim që dhimbja kokës është në atë aspektin ambulator, është diagnoza më e shpesht. Gjithashtu janë dhe dhimbjet e mesit, pra dhimbjet nervore, dhimbja nervi sciatik, apo dhe të neuropative të tjera, ndërkohë që në aspektin spitalor janë më tepër smundjet cerebrovaskulare apo smundjet degenerative si Alzheimer, Parkinsoni. Nga se vuajnë më shumë shqiptarët sot, do më thënë më qartë, do më thënë cila është smundja më e përhapur për neurologët? Tani, pikërisht, këto që janë smundjet më të leta, janë më të shpeshta, sigurisht dhimbjet e kokës, dhimbjet e mesit. Por ajo që është më, po themi, situat alarmante dhe që duhet marë masa, sidomos në parandalimin e këtyre smundjeve, janë ato cerebrovaskulare. Pra, parandalimi i ishemive, hemoragjive, duke kontroluar faktorët e riskut, si që janë tensioni, diabeti, dislipidemia, obeziteti, pra, duke marë masa për parandalimin e këtyre smundjeve, mund të ulin dhe numrin e personave që pësojnë goditje në tru, apo ishemi dhe hemoragji cerebrale. Dhe ka persona faktikisht që janë mire bukur dhe papritur kalojnë në këtë fazë. Janë smundje akute. Goditen nga ishemia. Janë smundje akute, nuk i parandjen. Sigurisht, gjë e parë, në qofse janë shenjat e para të një smundje cerebrovaskulare, pra një paralizë, një pamundësi, apo vështirësi në të folur. Si mund të dalojmë? Ka ndonjë simptom? Këto që po përmend, pra një paralizë, një vështirësi në vizën e dorës, të këmbës, të fytyrës, një dyfishim i pamjes, një humbje shikimit me njërin sy, një pamundësi për të folur apo vështirësi në të kuptuar. Të gjitha këto janë shenja që duhet të, pra janë element që duhet bënd të drejtohemi tek urgjenca, pra jo tek mjeku i familjes apo kjo shkalla hapasapi, por janë raste urgjente pasi nëse kapen në momentet e para, mund bëhen ndërhyrje përsa që të kemi një përmirësim apo parandalimin e avancimit të kësaj smundje. E kuptoj. Mirë, unë të falenderoj shumë që ishe në studia me mua. Faleminderit dhe juve. Këtu do të mbyllim dhe programin të nderuar teleshikues dhe pa diskutim që do të jemi sërish nesër në të njëjtën orë 17:05 në transmetim të drejtë për drejtë nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gjarin. Mirupafshim.